Hiç nuk e zgatën. Drejt ma lypën pushkën. E çka ju thave ti? E çka pota me ju thonë? Thash, që si huve ja paska huq dikujna. Se një pushkë ma keni marrë, unë pushkë tjetër nuk kam me ju dhonë. Boll keq çka ka bo. Bile njoni, kqyri edhe me m'ra me pushkë. E, çka më kallxove më? Fatmir, nuk o ka din njeri pe kujt me u ru. Po a nuk je ka di këtë farë puna? Po do sene, nuk duhet me t'i ditë krejt. Që e de, veç herët a vonë, ka me zbulu kush o ka na shpionën. Në katun tonin, kanë ardhë njerëz shumë prej tana anëve. E është zor me ditë, kush ardhë për mirë edhe kush ardhë për keq. Dikush ka me i la këto sene që po na ndodhin. E kena çu një pjesë goxha t'madhe t'jetës bashkë, si shokë edhe si kusheri, e më njeh mirë. Jena rritë bashkë. Ngom pra. Mos e maj pushkën afër. Nëse don, bjere te unë e ki të sigurt. Derisa qetësohet situata pak, se nuk ju dihet tyne farë qenave e mujnë me ardhë apet. Pushkën nuk e kam në shpi. E kam në vend sigurt. E falemnderit prej teje, se pak janë ata njerëz që rrezikojnë në këto situata. Ti e din që as ty, as familjes tju nuk kam qef me ju ndodhë diçka e keqe. Na, hanë e don i kena nejt njëni tjetrit ngat, edhe kem me i nejt me emër të Zotit. Çka ta dish, që muj me ju nimu, veç ma lëshon një zo. Ta kthefsha për të mirë ishalla. Po na njëherë duhet me u rujt. E mos ju bin n'qafë milicia. Mos i meno ato sene, se na edhe të mirën, edhe të keqen duhet me do bashkë. E veç qështu mujna me shku atje ku ju ja keni një.